Pas aksidentit tragjik ku humbën jetën 4 persona dhe deklaratës së policisë së Shkodrës se aksi ku ka ndodhur aksidenti është në ndërtim dhe nuk është i paisur me sinjalistikën e nevojshme rrugore. I pa ndriçuar, i pa asfaltuar dhe i pa mbrojtur, ka reaguar autoriteti rrugor shqiptar. Sipas drejtorit të autoritetit rrugor të Veriut, Shkëlqim Sterkaj, segmenti ku ka ndodhur aksidenti nuk është në jurisdiksionin Arrshës, ndërsa në fund të rrugës ka sinjalistikën përkatëse. Sterka i bën thirrje policisë të mos dalë në konkluzione të nxituara. Aty ku ka ndodhur aksidenti, janë të vendosura dy tabela ku përfundon jurisdiksioni nga autoriteti rrugor shqiptar. Aksidenti ka ndodhur jashtë trupit të rrugës, ku është në administrimin tonë. 10 metra para se ndodhi aksidenti, janë të vendosura dy tabela stop dhe tregues që gjetë djathtas. Problemi është se i bënë një thirrje drejtorisë policisë mos të japë konkluzione të parakoshme se dëmtojnë pa përfunduar hetimet. Autoriteti rrugor shqiptar i ka marrë gjitha masat, është pajisur me sinjalistikën përkatëse dhe unë them që nuk duhet të nxitohemi se kjo është një fatkeqësi dhe s'duhet të abuzohemi me të. Segmenti që të çon e hidrovorin e Vilunit është në gjendje të amortizuar, ndërsa prej vitesh nuk është asfaltuar apo mirë mbajtur.